Ja, kur këtu e më përsëri në këtë transmitim të drejt për drejt në Studio Live, fillimisht do të njëmë disa nga tituj, më pas do ndalemi për të bërë një analizë për vizitën e kryeministrit grek një ditë më parë në vendin tonë. Pas 4 viteve në krye të shish, Eli Dombendo është dorë nga detyra për të vijuar studimet pas universitare në SBA. Kryeministri Rama thosë se në vijim Bendo do tjetë këshiltari i ti, duke paralajmëruar një reform të institucionet e sigurisë. Me djegjen e dy emrave të propozuar nga PD-ja që nuk morën shumicë votash në kuvent për avokatin e popullit, do të nisë një tjetër fazë dialogu për kandidaturat të reja. Pse a thotë se emri nuk duhet të jetë politik, ndërsa Berisha akuzon Ramën se do të kapi institucionin. Kandidati për avokatin e popullit refuzuar nga socialistët, Ledio Brau e quajti një shfaqje të shëmtuar, votimin kundër tij në seancën plenare. Ai tha se argumenti i përdorur nga PS-ja se është avokati i demokratëve është terp dhe sulm ndaj tij. Drejtori i policisë së Tiranës, Toni Vosa, tha se hetimet për vrasjen e Edmond Papës vijojnë intensivisht dhe se shumë shpejt do të ketë rezultate konkrete. Dyshohet se 49-vjeçari u vra nga Krishtin Qerçizaj dhe Armando Organjaj, të cilët u ekzekutuan pak ditë më parë në Afin. Rritja e çmimeve ka bërë që të ulet edhe fuqia blerëse. Report Televizion kreu vëzhgim në 2-3 të fjerit në prag të festave ku qytetarët ankohen për çmimet abuzive, ndërsa tregtarët për mungesën e fitimit. Një krim i rëndë ronditi qytetarët në Paris këtë të premte ku një person i armatosur hapi zjarr ndaj grupi njerëzish, 3 të vrarë dhe 3 të plagosur, njoftojnë autoritetet franceze, ndërsa një nga pistat është ajo e një sulmi racist. Supermiliarderët Elon Musk, Bill Gates dhe Jeff Bezos kanë hyrë në një garë të fortë se kush do të arrijë pari të robotizojë trupin e njeriut. Synimi është që në këtë mënyrë të kurohen edhe shumë sëmundje.